25 persona janë arrestuar në të gjithë Gjermaninë pasi dyshohet se po planifikonin të rrezonin qeverinë. Raportet gjermane thonë se grupi ekstremit të djathtë planifikonte të sulmonte ndërtesën e parlamentit dhe të merrte pushtetin. Në operacion u përfshin 3000 oficer policie, që kryen kontrole në 11 lande, por edhe në Austri dhe Francë. Një person u ndalua në qytet austriak dhe një tjetër në shtetin italian të Perugjës. Autorët raportohet si janë antar televizis ekstremiste, e cila prej kohësh ishte në lupën e policisë gjermane për sulme të dhunshme dhe teori konspirative raciste. Ata refuzojnë të njohin shtetin modern gjerman. Rreth 50 burra dhe gra dyshohet se kanë qenë pjesë e grupit. Ata po komplotonin për të përmbysur Republikën dhe për ta zëvendësuar atë me një shtet të ri të modeluar sipas Gjermanisë së vitit 1871. Prokurori than se një nga drejtuesit e dyshuar është identifikuar si princi Heinrich VII, 71 vjeç, antar i njohur i një familje fisnike gjermane, ndërsa tjetri është një ish parashutist 69 vjeç. Të dyshuarit ishin të vetëdijshëm se qëllimi i tyre mund të arrihej vetëm me mjete ushtarake dhe me forcë. Antarët e grupit besojnë se Gjermania drejtohet nga një ashtu quajtur shtet i erët. Pretendimet të tilla i ka bërë dhe ish presidenti Donald Trump për Shtetet e Bashkuara.